Kosova shënon sot një vit nga sulmi në bajnës të Zveçanit, kur eshteri Efrim Bunjaku humbi jetën si pasoj një sulmi nga një grupi armatosur serb. Në nderim të ti, kryeministri Albin Kurti, zyrtar të lartë dhe ambasador, zhvilluan homazhe, duke kërkuar ndëshkimin e Serbisë si organizatore të këti akti. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti vizitoi familjarët e herojt dhe së bashku me krye parlamentarin Glauko Njufsa, kryen homazhe të varri i ti. Kurti theksoj se Serbia është përgjegjëse për ngjarjet e 24 shtatorit dhe se faktorët ndërkombëtar duhet të detyrojnë Beogradin të japë llogari. Sakrifica e reshterit Bunjaku ka qenë thelpsore për policinë, shtetin dhe brezat e ardhshëm. Ai nuk ra vetëm, shumë kolegë të tij treguan guxim për të siguruar që trupi i tij të mos bie në duart e armikut të Kurti. Kryeparlamentari Konjufs ashtoi se Bunjaku ra heroikisht për mbrojtjen e suverenitetit, duke lënë një shembull të vyer për policinë e Kosovës. Ndërkohë, presidenta Vjosa Osmani e përshkoi reshterin Bunjaku si dëshmor, duke theksuar se liria nuk ka çmim. Sot një vit pas rënies së tij, ne përkujtojmë se kjo tokë është atë ujin i përjetshëm, shkruajti ajo në rrjetet sociale. Përveç zyrtarëve të lartë, homazhe zhvilluan gjithashtu anëtarë të policisë dhe qytetarë të shumtë. Ambasadori të huaj, përfshir atë amerikan, Jeff Hovenier, vendosën kur ora lule është e varri i herojt. Bashkimi Evropian tha se pret nga Serbia të ndërmarrë hapa të nevojshëm për të siguruar që të dyshuarit për kryerjen e sulmit kundër policisë së Kosovës në fshatin Banjs të japin llogari. Më 24 shtator të vitit të kaluar, një grup i serbëve të armatosur sulmoi policinë e Kosovës në fshatin Banjs të Zveçanit, duke vrarë reshterin Afrim Bunjaku. Ndërkohë, gjatë përleshjeve që pasuan, u vranë dhe tre sulmues serbë.